Jenigote. Të nderuar profesorë të mediave, faleminderit që keni gjetur kohë të vini në këtë konferencë për media. Kjo konferencë për media ka një temë të vetme, edhe ajo është lirimi i aktivistëve, televizëve vendosje, Egzon Haliti, Adea Batushi, Batusha, Frashër Kasniqi dhe Adea Riti, nga masa e arrestit policor, qoftaj shtëpiak, apo nga paraburgimi. Një vit, pa pak dit, aktivistët tonë janë bajtur në masa të arrestit të pafajshëm. Kjo është edhe një dëshmi më shumë mbi pafajsin e aktivistëve tonë. Prokuroria e kapur nga kreu krimin i kriminalizuar i policisë, po dëshmohet se ka ndërtuar një akt akuzë në formën e një kulle prej letre, të cilën e rrëzojnë vetë me provat dhe dëshmit profesionale, sidomos të forenzikës. Dëshmitarët në këtë rast nuk mund të ofrojnë dëshmi të qëndrueshme që fajsojnë aktivistët, sepse të tilla dëshmi nuk ka edhe prova, nuk ekzistojnë. Arrestimi, zhurma e krijuar, shpifjet, mbajtja në paraburgim dhe arrest shtëpiak kanë qenë vetëm veprime për të arsyetuar qëllimin madhor të pushtetit në zjerrjen e lëvizjes vetëvendosje në terrenin e terrorizmit dhe dëmtimin e saj në aspektin shoqëror, politik dhe elektoral. Të gjitha këto veprime, të iniciuara, të koordinuara dhe të udhëhequra nga një klan i caktuar i pushtetmbajtësve, policisë dhe prokurorisë, kanë qenë veprime nga frika politike e humbjes së pushtetit. Ne jemi të sigurt dhe jemi të bindur se herët avonë gjykata do të shpallë një vendim apo gjykim mbi pafajsinë e të gjithë aktivistëve të përndjekur dhe të përsekutuar drejt për drejt nga aparati represiv i pushtetit aktual. Lëvizja vetëvendosje nuk do të rreshtë asnjëherë së kërkuari drejtësi për këtë rast. Nuk do të pushojë së kërkuari drejtësi për astritin. Nuk do të pushoj se kërkuari zbulimin e të gjitha vrasjeve politike në Kosovë prej vitit 1999. Nuk do të pushoj se kërkuari që të nxirrën të gjithë personat përgjegjës para drejtësisë shoqërore e institucionale për organizimin e këti rasti makabër të përndjekjes dhe përsekutimit politik. Duke filluar nga kreu institucioneve përgjegjëse, Ministria e Punëve të Mbrendshme, Ministria e Drejtësisë, Prokuroria dhe Policia, deri në personin e fundit të hierarkisë institucionale përgjegjës për vdekjen e aktivistit tonë Astrit Dehari, si dhe të dëshmitarit kryesor. Betejë ligjore nuk ka përfunduar ende. Kjo betejë është pjesë e luftës politike që ka filluar pushteti aktual dhe i kaluar kundër lëvizjes vetëvendosje. Fundi i kësaj lufte është në perspektivë jo të largët. Vota 11 qershorit është dëshmia vendimtare se pushteti aktual dhe pushteti i kaluar, ky pushtet represiv, e ka humbur luftën dhe i ka humbur gjitha betejat njërën pas tjetrës. Këtu i kemi aktivistët, kushdo që ka pyetje lidhje me vendimin e djeshëm të gjykatës, apo me ndonjë çështje në lidhje me rastin, urdhëroni. Tash po jap fjalën Adea Batushës. Përshëndetje të gjithëve. Dje në seancën tonë gjyqësore, gjithsesi procesit montuar politikisht ndaj meje dhe tre aktivistëve të tjerë që jemi së bashku këtu sot, u morë vendim nga trupi gjykus që të lirohemi nga arresti shtëpjak.
Ky vendim është i vonuar për plot një vit, pa marrë parasysh që nga fillimi i këtij montimi është ditur se nuk ka ekzistuar baza ligjore që ne të qëndrojmë në arrë shtëpiak edhe të izoluar në shtëpitë tonë. Me një rast i cili ka shkelje flagrante ligjore, e që është proces kryekëput politik, natyrisht se nuk ka asnjë shpjegim racional që ne të qëndronim të izoluar në shtëpitë tonë. Sikurse procesi në përgjithësi, edhe vendimet e gjykatës gjithmonë kanë qenë politike. Në fund të fundit, fakti që ne u liruam dje, edhe pse asnjë rrethon nuk ishte ndryshuar prej para një viti apo gjatë muajve të kaluar, tregon që gjykata ka pasur bazë për të na liruar prej fillimit, por nuk e ka bërë këtë gjë për arsye komplet politike. Në seancën e djeshme, është kuptuar që ky prokuror jo që është totalisht jo profesional, por komplet i vetëdijshëm që akt akuzën që e ka ngritur, edhe këto dëshmi për të cilat ka dilema edhe vetë prokurori, janë futur në akt akuzë dhe shërbejnë për akuzimin tonë. Dëshmitarët dje në seancën gjyqësore kundër nesh konfirmuan se ky proces, madje edhe deklaratat e tyre kanë qenë prej fillimit të montuara. Asnjë dëshmitar asnjëherë nuk e ka identifikuar asnjërin prej nesh. Gjithçka ka qenë shpike e policisë. Mbi këtë shpike është arrestuar edhe mbajtur Astrid Deari. Për këtë, edhe për shkak të kësaj, shpike edhe këtij montimi ka vdekur Astriti. Kështu që ky rast nuk përfundon me kaq. Ne nuk do të ndalemi në përpjekjen tonë. Nuk ndalemi për nga të kërkuarit drejtësi për Astritin edhe deri sa përgjegjësit për montimin edhe vdekjen e tij të përfundojnë në burg. Faleminderit. Po, urdhroni. Na do të vazhdojmë të sillemi që shemi sill deri qëtash në raport me rastin e mëntuar ndaj nesh. Normalisht që nesër do të vendosim në nësaj përket seancës. Nëse këto janë pyetje, po sigurisht do më thonë puna e drejtësisë nuk përfundon vetëm me lirimin nga akt akuza dhe me lirimin nga akuza. Sigurisht do të vijojnë edhe hapat e parapar ligjor. Pyetje tjera? Faleminderit shumë që keni gjetë kohë të vini në këtë konferencë. Me këtë përfundon konferenca. Faleminderit shumë.